Për të shkuar në banesat e fshatit të nart, duhet të përdorësh çizme. Pasi më shumë se 50 familje janë të rrethuar nga uji dhe është e pamundur për të shkuar në gjendje normale. Që prej datës 6 janar, kjo është situata në fshatin nart. Edhe pse kanë ardhur përfaqësues të pushtetit vendor dhe kanë premtuar zgjidhje, është një situatë që përsëritet sa herë bie shi. Më shumë se 50 banesa në nart të Vlorës prej datës 6 janar ndodhen në ujë. Për të kaluar në rrugicat e fshatit, duhet të përdorësh çizmet pasi uji është disa centimetra. Të shqetësuar për bakti dhe pronat e tyre, banorët kërkojnë zgjidhje, teksa shprehen se gjithë kjo situatë ka ardhur nga mosfunksionimi i hidrovorit. Tu të vish në stanin tim, të vish te stani, pulat janë të mbytura dhe delet. S'kan ushqim për të ngrënë. Me këto nuk kaloj dot me këto çizme. Do çizme peshkatari deri këtu ose varg. Uji ka një muaj që qëndron këtu. Neve na shar shtëpia atje, të shikosh atje është çar. Nga Lagështira, suvati ka rënë fare, shtëpia plot me ujë brenda. Jo, kësaj rade është bërë më keq. Kësaj rade, se herë të tjera për shumë ka punuar pombat, për shumë të drovorit. Ka ndonjë një ditë, dy, po jo një muaj. Me çizme që të bëjmë? Që të bëjmë? Ku do veshë të qashalli? Asgjë së bëjnë gjë, së bëjnë asë një gjë, i që. Vit për vit atë punë kemi, po si vjetë, s'ka ndonë asë njerë si vjetë. Të pyetur për këtë problematik, pushteti vendor thekson se do të ketë zgjidhje shumë shpejt. Ndodhemi në fshatin Murqin të rrethit Krujës. Ky është fshati më problematik përsa i përket përmbytjeve, jo vetëm në rrethin e Krujës, por në rang republike. Aktualisht në gjithë ulqira në rrethit Krujës janë mbi 5000 hektar tokë bujësore në ujë. Rreshtet e dendura të shiut kanë sjellë daljen e lumit ishën nga shtrati që prej mbrëmjes së kaluar. Rreth 5000 hektar tokë bujësore janë në ujë kryesisht në fshatrat Murqin, Derven, Luz, Bilaj dhe Mallkuç. Problematike mbetet situata edhe për 50 banesat në fshatrat e përmbytur, pasi janë të rrethuar nga ujë duke izoluar banorët atje. Situata është përkeqësuar në qarkun e Shkodrës. Shirat intensiv kanë shtuar si përfaqet e tokës, që janë aktualisht në ujë, duke e çuar në 3585 hektar. Rruga e Obotit është e pakalueshme me mjete të larta, pasi niveli i ujit mbi rrugë arrin në rreth 110-120 cm, ndërsa në oborret e shtëpive është 60 cm. Kryebashkiakja Voltana Ademi ka kërkuar sërish shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme për njësitë administrative Ana e Malit dhe Dajç.